Ajo që ke mision ju premte më Roma? Po. Dhe me thonë, ju jeni ethët e së premtes më Roma. Taj... Pa ja nisim me njëherë me knu. Peknoj për fillim një kong, është pak e vjetër, ama përbëj edhe pak me levizje. E mërakulicën, e mërakulicën, dojnë! Pa më dridhe të zemë, pja njësë edhe njëherë se kam tremë. E mërakulicën, e mërakulicën, dojnë në pazare, veç për me fitue, veç për me fitue, një, dy, tre dinare. Kër shkëllat e shpija, Kur shkova të shpia, gru jam lip ke pare, hupet hong t'i prani, hikpet hong t'i prani, s'ka mash një dinare. Bravo, a di na i kong rock? Ploka ka qef rock për shamu me kënu. Ja ta një radhën e ka një këng të cilën besoj si të gjithë të dini. Titullohet të vetë, dua të vdesis. Dua të vdes, gjerë sa jam i ri, dhe s'mendoj më për ty. Por di je se kam vdek, dhe zemrë mu bohi, dhe s'mendoj më për ty. E qka kje që kje dudurru dudu? Qka kje që kja thom me knura, kjo kje gitarë elektrike. Publiki dashtën për hirë të dashuris për e thej gitarën. Shgrap! Para më në tash me ardi kush pej publikut me thona e po qatë këngtarin halali këtë qka i bo në violinës. A di në i kongë anglisht? Anglisht zërbe? E peknoj një, po është e shpejt që është tek në pop, ama është shumë anglisht. Piki piki pam pam! Fu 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 freestyle-o, erjo! With the fu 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 freestyle, ja ja koko jumbo, ja ja yeah, hey yo! Come on everybody, yeah, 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 kaka jumbo, yeah, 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 hey yo, piki, piki, bam. Vazhdo me një tjetër. Ta shpeknoj një, ka shumë pak tekst, ma shumë ka muzikë, muzikën përbëj me gëj. Ta-tam, ta-ra-ra-ram, tam-tam, ta-ram, ta-ra-ra-ram, tam, ta-ram, ta-ra-ra-ram, tam-tam. Taram, tarararam, tam. Tequila. Neja tjetër? Prej se halo koqë, ki halo shukri. Tarararam, pam. Tarararam, pam. Tequila. Po, edhe kjo anglisht koka. Jo, kjo është shqip, kuptimin e ka për shemull ja rrasa diku një shkel me tequila. E gjemanisht, a dina jo? Pa, pa. Heil Hitler, erti el cfaj, shklab i shpinin kino, proziben, gute uta haltung, nojn hundart aqcish, draj un drajcish, ruf mish an, hello, fërbistish, varuk, fërbistish! Atchiu! Shka kembe të fëllë se harrova? Ti nuk i plëtson kushtet, intonacionin të lartin e ki dopt. Pa, kushin ju? Unë jam Alfred Kaçinori. Pa, e pa mirë, pra, me si ti Alfred Kaçinori, unë jam Teuta Kurti, se Ploka Krelloni, ja, jam Anjeza Shaini. Në vazhdim dhe të këndoj e... Këngën Baresha, të cilën e ka kënduar Anjeza Shaini, të cilën e kom kënduar unë. Lalo, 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 lalo
Edhe që të des. E qysh, ka bua tash. Ka u bua tash? Des, des, si në ta filme tërqisht, në fund filmit që des këngëtari ku a muzika me mirë. A, në mirë. Quta. Quta, shu. Ja, kam dek. Mirë dhe e morra vesh i ki dek në fund ta shu. Si ata të rrymës më ke bua dhe ti. Ti edhe dek ti në peqej e pej vërrit. Qysh, pësa ata të rrymës pi qej kanë dek në pivorit ta? Pa. Qysh? Për dalje të rrima, ma tërë për bëhot, për mi të këse në varë. E, ata e lupin kua ma tërë, si për dalje të rrima, ma tërë për mi të këse në varë, për një për dalin, edhe në për dalë që e kryta emisionin për priti rezultatët. Edhe dishka, se këta të Shqipnis për nëjë bojnë me hides a erë neve, ju lutem një duar të rëkitit modhe për kandidatin për Kosovës, Republika e Kosovës. Kosova!